Gentian Doda, njeriu i cili korruptoi gjyqësorin dhe i shpëtoi dënimit me 20 vite burg për vrasje, është ekstraduar sot nga Anglia. Fal bashkëpunimit me Interpol Tirana dhe Interpol Manchester, pa kohë më parë u bë kapja dhe arrestimi në Mbretërinë e Bashkuar i Dodës, 41 vjeç i lindur në Tiranë dhe i shumë kërkuar me rrezikshmëri të lartë shoqërore. Është ekstraduar nga Londra Gentian Doda, 41 vjeçari i cili pagoi me anë të sekserve 30.000 euro gjob ish-gjyqtarit shkëlqimi i ri për ta liruar. Arrestimi i 41 vjeçarit lindur në Tiranë u bën në kryeqytetin britanik më datë 6 maj 2019 fal bashkëpunimit mes Interpol Tirana dhe Interpol Manchester. Gentian Doda ishte shpallur në kërkim ndërkombëtar pasi gjykata e shkallës së parë për krime të rënda Tiranë me vendim penal numër 416 datë 10/11/2017 ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale korrupsion aktivi gjyqtarit, prokurorit dhe funksionarëve të drejtësisë. Gjithashtu gjykata e apelit Tiranë me vendim penal numër 1249 datë 9/11/2017 ka vendosur masën e sigurisë arrest me burg për veprën penale futja ose mbajtja e sendeve të ndaluara në institucionin e ekzekutimit të vendimeve me burgim. Shteta e Gentian Doda në bashkëpunim me shtetas të tjerë i ka dhënë një shumë prej 30.000 euro gjyqtarit të gjykatës së apelit Tiranë me qëllim lehtësimin e pozitave të tij dhe lirimin nga burgu për të ndryshuar vendimin e gjykatës rrethit gjyqësor mat, e cila me vendimin penal numër 41 datë 26/2001 kishte dënuar këtë shtetas me 20 vjet burgim për veprat penale vrasje me paramendim dhe mbajtja pa leje armëve, armëve shpërthyese dhe municionit. Gjykata e apelit Tiranë me vendimin penal numër 896 datë 7/6/2017 ka vendosur lënien në fuqi të vendimit penal numër 94 datë 29/2016 të gjykatës së rrethit gjyqësor mat, duke favorizuar pozitën e shtetasit Gentian Doda dhe lirimin e tij nga burgu.